Kandidatët që garojnë sot për kreun e ri të selisë së Partisë Demokratike në Durrës shprehen për mikrofonin e Adrianet se kjo është një ditë mjaft e rëndësishme për të gjithë demokratët dursak. Ata thonë se më i rëndësishëm se rezultati sot është bashkimi brenda së djathtës. Ftoj të gjithë demokratët e Durrësit që të vinë bëhen pjesë e këtij procesi. Kjo është një ditë feste për demokratët sepse siç e tha dhe ju votosh me një antar një vot është maksimumi i demokracisë, pra se cili mund shprej atë që mendon që do të ishte zgjedhja më e mirë. I bën një ftesë të gjithëve, këtu nuk ka të lulit, nuk ka të doktorit, këtu jam gjithë demokratë dhe demokratët të vinë për të zgjedhur atë që mendojnë që do t'i çojë përpara në betejat e radhës që na presin. E vërtet që ky është një proces shumë i rëndësishëm për demokratët e Durrësit. Unuroj që në fund të këtij procesit demokratët të jenë më të fortë, më të bashkuar, sepse pikërisht ky është qëllimi i çdo procesi brenda një force politike, që të dalim më të fortë. Personalisht mendoj që kjo garë në fund nuk do të ketë as humbës, as të fituar personal, por do të ketë thjesht një person i cili do të përzgjidhet për të drejtuar degën. Pra, e theksoj fort kë, nuk ka humbës në këtë garë. Interesimi duket që është shumë i madh, ka një fluks të madh demokratësh dhe kjo tregon që në partinë tonë, në shtëpinë tonë ka interes të madh për këto dhe kjo tregon që ka shpresë dhe besim që kjo forcë politike do të thehet aty ku duhet, do të themi në fitore, sigurisht pse jo, që në zgjedhjet e ardhshme. Kjo është një pyetje drejt, mjafton shikoni atmosferën, ka një pjesëmarrje për t'u admiruar. Procesi po vazhdon normalisht, ka problematika normale të një procesi, çdo kandidat teton një fjalë të sjellë sa më të ketë sa më shumë prurje. Kjo prurje i shërben Partisë Demokratike dhe unë besoj që në këtë proces do dalim të gjithë fituar. Muka, Cara dhe Stafa thonë se pjesëmarrja e sotëm në votime tregon gjithë interesin e demokratëve për ardhjen e Partisë Demokratike në pushtet. Natyrisht është ne zhvilluam një proces zgjedhor brenda Partisë Demokratike, i cili sot po kulmon me zgjedhjen e kryetarit. Ftesa ka qenë për gjithë dhe janë bashkangjitur. Fakt është që shumë kryetar seksionesh dhe grup seksionesh janë zgjedhur dhe nga demokratët, të cilët në zgjedhjet e fundit të 6 marsit kanë mbështetur Zotin Basha. Unë nuk mendoj që kjo është një falim fakt që do të vlej shumë pasi të filloj puna. Sepse normalisht në këtë moment duhet pranojmë që ka qefmbeti, ka dhe probleme në Partinë Demokratike. Unë besoj që ky bashkim do të vijë me vullnetin e gjithë palëve. Çfarë duhet të them atë? Pra duhet të kuptojmë të gjithë që nga gjithë kontributorët e Partisë Demokratike, që nga vitin 90 deri tani, duhet të afrohen, duhet të bashkohen dhe të kenë vetëm një qëllim përbashkë. Ne nuk kemi kundërshtar njëri tjetrin. Kemi vetëm një kundërshtar që është Rama me qeverinë e tij. Prandaj mendoj që kjo është një moment reflektimi i thellë për gjithë demokratët, sepse të ndarë jemi gjithmonë të humbur, të bashkuar jemi të fituar. Përbashkimi është një proces që nuk ndalet. Mjafton sikosh pjesëmarrjen. Këtu unë kam të gjithë miq. Ato me dhe me ato që bën fushatën bashkërisht me datën 25 prill dhe me ato që bën fushatën me 6 mars. Pra, PD-ja baza e partisë është e bashkuar. Jam i sigurt që do të dalë shumë e fuqishme. Rëndësishme është për fjalë, këtu nuk ka vlerë kush do të dalë fituesi. E fituar të dalë Partia Demokratike, e fituar të dalin demokratët, e fituar të dalë qyteti ynë. Ky qytet i bekuar nga Zoti Durrësi. Zoti i bekoft Durrësin, Zoti i bekoft demokratët. Faleminderit. Zgjedhjet e sotme për kreun e ri të selisë blu në Durrës kanë ecur të qeta dhe me pjesëmarrje të madhe të antarësisë.